Rreth 4800 mos më pak, po rreth 4800. 5400 më kujtë gjithë 4400. Tani mimo ta operatori është i shërbimit të kujdesit shëndetësor. Okej. Pastaj do të bëjmë shifrën e stabilitetit të kampanjës si doni. Kam marrë një shifrë të shëndetësor. 4800 mjek, po ti shumëzosh me 12 muaj, po ti shumëzosh me 5 vite, që këta të mandi majnë pengë, dhe po ti shumëzosh me 400.000 lek pages për çdo mjek në muaj, në çdo muaj të këtyre 5 viteve, vlera vete 115 miliard lek ose 110 milion euro. Që do të thotë? Sikur vetëm lekët që kanë shkuar në drejtim të paditur, që do i paguen një njeriu atje kotë, a? Mundet që për 5 vite ne të gjithë mjekëve të Republikës, në fillimin në fund tua kishim rrit rrogën me 400.000 lekë në muaj çdo muaj. Në rregull? Po, tani vetëm pak muaj më përpara është rritur me 500.000 lekë në muaj për mjekët. Ta mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj. Specialist. Po ta mbaroj se nuk është se do zgjatem, thjesht po më ndërpresim. Tani un hallin e kam te perspektiva. Se mirë mjekët i mbajtëm peng. I mbajtëm, dakord, e bëm këtë sakrificë, ata ti harrojnë që janë bit këtij vendi peng atje letrin, ata i mbajtëm. Po si dhe a bëjmë këtu s'ka hidraulik më? Po këtu s'po ka me elektricist më? Po këtu s'po ka me pakagjim, tu a gji? He kur thys, këthys, s'ka, pse? Shofera kamionash nuk po ka më, pse? Po ikin, po ikin, numri studentëve nderuar. Në vitin 2014, 107, si pasin statit, i kam dhëna zyrtare këto. Në vitin 2014, 174.000 studentë në universitetet shqiptare. Në vitin 2017-2018, 129.000. Në vitin 2021-2022, 123.000. Në vitin 2022-2023, 121.000. Që do të thot 53.000 student më pak në 9 vite. Në 10 vite. Kemi sot 53.000 student më pak në universitetet tona se 10 vite më parë. E kuptoni çfarë është kjo? Kjo është dramë. Sot ne kemi humbur 30% të gjithë numrit të studentëve në Republikën tonë. Ky është një alarm, kjo është një dramë. Si do t'i mbash këta? Me detyrim do t'i mbash të gjithë. Kjo është një epidemi ikje. Dhe është një epidemi ikje që nuk zgjidhet me liq, po zgjidhet duke e shëmbur këtë gjë që e ka shkaktuar. Dhe këta ikin se nuk ka meritokraci në këtë vend. Dhe mungesa e meritokracisë nuk prodhon mirëqenie. Dhe mungesa e mirëqenies çon në ikje, në largim. Çon në abandonim, për çfarë lufton, e mbyva, për çfarë lufton një njeri gjithë jetën? Për një banesë, për një shtëpi, për një vatë. Dhe sot ty të ikin njerëzit me dëshirë nga vatra e tyre, nga vendi i tyre. Po më fal, qeveria këtë rrugë ka menduar për të ofruar shëndetësor. Po e keni gabim, more, nuk duhet të bëj opozitë. Jo qeveria e shtetit, më fal. Në vetë vete, keni një rrugë tjetër ti apo kam? Po thua një rrugë. Po ta shpjegoj. Po ta shpjegoj. Do të e lëm propagandën dhe e lëm hidraulikën. Domethënë, mos ta ulim nivelin e debatit siç po bëj propagandë. Un po flas me shumë qetësi dhe me shumë po me qetësi, po flasim për problemin fjalë, por tani ke mekanikë hidraulike. Po ta jap. Po flasim për mjekët. Po ta jap. Si do thotë të ruash kokën e njeriu. Po ta jap. Mjep një zgjidhje. Po ta jap. Si bën ndryshe? Pra, shteti po merret me produktin e vet. Po ta jap një zgjidhje. Ma jep pra. Nëse nuk do punojnë këta mjek këtu. Një minutë, po ja një zgjidhje. Po pra do të ikin gjithë. Një mjek. Si masjush. Po do lejo të ikin. Marrësh kollegën edhe ikin. Po pra investon shteti shqiptar. Po ta shpjegoj. Dali mjek dhe ikin. Po. Tash ju çfarë ju personalisht si e keni zgjidhje? Po ta shpjegoj. Sot një mjek i cili del dhe i cili duhet të shkojë të bëj specializimin dhe më korrigjo doktor nëse e kam gabim. Dhe është ato që ju i quani kuotat pa mbuluara. Pra që duhet të e ke në ligj me zotrit tash. Po, po e ke brenda 5 vjeçarit, po ka të drejtë të bëj specializimin aty ku do. E ke kundi. Ke ky incendi. Sot shumë që kemi kuotat pa mbuluar. Po të shpjegoj në një rast që të shpjegoj. Po shtrembron këtë që ka dalë me zotrit. Ligji është tjetër gjë. Po të shpjegoj. Çfarë po shpjegon? Mua po shpjegon ligjin. Po s'është kështu mo. Po më ligji, se thash. Po ligji është ndryshe më. Po unë se thash. E pra shikon brenda të specializimin. Kuotë mbuluar e pa mbuluar, e paguar. Unë se thash. Jo e pa mbuluar. Po sa e tha për pa mbuluar? Madje vetëm kaq, po kuotat e mbuluara parashikojnë që në përfundim po pra se ka një paqartësi shumë të madhe këtu. Keni kuotat pa mbuluar. Dhe pa vërtet, problemet pa mbuluar flasim me kuotat pa mbuluar. Ato janë tjetër gjë. Zonja Zonsi, keni kuotat pa specializimet afatgjata ka kuota të mbuluara dhe kuotat pa mbuluara. Kuotat e mbuluara janë kuota ku studentët të cilët ndjekin programet e specializimeve marrin vlerën 80% e pagës së mjekëve. Kuotat e pa mbuluara. Kuotat e pa mbuluara ekzistojnë, por në këtë ligj janë përfshirë
lirë brenda arkut kohor të punësimit, pra konsiderohet periudhë punësimi. Po, po, nuk paguhen për efekt sigurimesh. Në të njëjtën kohë studentët janë duke u specializuar. Me çfarë jetojnë? Se specializimi i një doktor e bën 32 vjeç. Është me fëmijë, me çfarë jeton? Me çfarë jeton profesionin e tyre? Me çfarë jeton? Në çfarë do lloj fushë? Me çfarë jeton ai doktori? Atëherë, duke qenë se me çfarë është prindë me fëmijë, me çfarë jeton? Ngrit dhe pretendimi që ne nuk kemi mungesë dhe nuk është evidentuar me çfarë jeton një krye familjar që ka kuotën e panduar, me çfarë jeton? Se duhet jemi të ndërgjeshëm. Ai po specializohet. Kan ardhur gjithnjëherë më shumë në rritje. Dhe duke qenë se ka qenë nevojshme që të rritej numri i mjekëve, ka ardhur gjithnjëherë më shumë në rritje derisa në vitin e ardhshëm akademik u ka mbaruar. Po ju më ndërhyjt mua s'ka mbaruar. Masën 500, po ju keni gjysmëmorë që po. Po tani më ndërhyjt ju, më ndërhyva unë. Po tani nëse ç'është kjo s'ka mbaruar? Unë bash bisedim ose në një diskutim, atëherë është drejtë edhe që të kalojmë gjithë gjithë. Më ndërhyjt ju. Një pyetje dëgjoni. Ja vot ju një pyetje. Koja, i bëre një pyetje si cila është ideja. Ta thot, nëse ju intereson, nëse tani në Shqipëri e nderuar zonja Vasili. Jo, unë bëra pyetjen, por pres përgjigjen për pyetjen. Po më jo tani hidraulikët e shoferëve. Po pres. Edhe hidraulikët e shoferëve. Jo, nuk është ç'është ç'është ç'është. Pa diskutim, pa ato meni tjerë, s'jemi ne për atë gjë. E nderuar, ka kuotat pamulluara siç e pranoj, që do të thotë një krye familjar, mjek i ri, i cili specializohet për veshkët, specializohet për këtë kom, për këtë popull, që të bëhet një doktor që nesër të na shërojë veshkat, mëlçit zëmrën. Ka kuotat pamulluara, nuk paguhet. Adriatik s'po përgjigjesh. Si, po më lëmo ta mbaroj. Me çfarë jeton një krye familjar që ka fëmijë 32 vjeç, 35 vjeç, se në këtë moshë ti ke çfarë ti nëse ti ligjë ke gabuar. Ai mos fikë, ai do t'i nga sy të këmbët. Si mos fikë, të lutem, të lutem, mos rishkisni aty ku s'duhet. Në rregull, mbaro. Në rregull, mbaro. Jo, mbaro se nuk dhe përgjigje. Eni nuk dha përgjigje për pyetjen. Kthemi, edhe ju s'po keni përgjigje se si jeton ky njeriu. Si do, jo më objekti diskutimin. Kemi shkuar, kemi shkuar në cevi më të largët të Alaskës së ligjit. Po flasim për këtë gjë. Po s'ka përgjigje. Përgjigjen pra, si zgjidhje emergjente. Po nuk më lëmë, un po shpjegoj. Po zgjidhësh kush e kodet pa mbuluar të specializantë, nuk ka shumë mjekun e familjes së det. Po nuk ka të gjitha viteve. Zgjidhet, zgjidhet kështu. Tre fjali. Me ekonomi. Ço më thon kjo? Duke i paguar. Po paguar. Nuk ndërtohet shteti fal azotin. Shteti ndërtohet me rroga. Kush psojeni këto? Ja, shteti me pengmarrje nuk ndërtohet. Shteti ndërtohet 100 të pagës bazë të mjekut specialist. Zonj, zonj po i përgjigjet. Mjeku specialist i arritur pagat 500 dollarë në muaj. Vetëm le të mbaroj. Shteti ndërtohet duke mos i vjedhur buxhetet e veta, duke mos i keq përdorur dhe duke paguar mjekët, mësuesët, ushtarakët. E dini ju që nga ushtria gjysma e ushtarakëve të Shqipërisë kërkojnë lirimin dhe si lënë se si lënë ligji gjysma e ushtrisë shqiptare, më shumë se gjysma, do që të ikin nga detyra, nuk i lënë se konsiderohet vepër penale të lënë detyrë. Po duket se po flasim për mjekësinë. Për mjekësinë e ta gjë, okay. Duan të ikin i mbani peng me ligj. Dhe po të them një herë, po them një herë, zgjidhet me ekonomi. Nuk, po si pra, duhet me ekonomi. Me ekonomi po duke mos e vjedhur. Është një fjalë për gjithë kjo, dhe duke i paguar këta njerëz. Po paguhen pra. Po, po paguhen pra, edhe ka student të mjekësisë. Edhe një herë më zotri, se po thoni gjëra të pavërteta. Po nuk kem studenti mjekësisë, është student ekselence. Jo, mos. Mbi po më zotri, po mbi 90%. Ndaj paguaj. Po të lutem, ndaj paguaj. Mo të lutem, se s'di gjë fare, nuk e di. Atëre mesatarja, mesatarja. Me mesatarja mbi 90.8. Paguhen me 400.000 lekë. Paguhen me lekë. Për të paguar rimbursimin e rritjes së çmimeve. Nuk e njeh problemi fare të lutem. E njeh shumë mirë. Nuk e njeh pra. Lek zonj. Ore studentët e mjekësisë janë student ekselencë, mos thua gjëra të pavërteta. Nuk do të lëre ai. Po jo, ai student ekselencë ato. Jo vetëm që s'paguajn, po paguhen. Paguhen, dije se më ngrezori. Paguhen. Ky vend ndërtohet me rroga. Ju do thoni ku janë lekët. Lekët janë në çdo rast zonj. Se lek për të rimbursuar rritjen në bursë të çmimit të hekurit dhe të çimentos për ata që ndërtojnë rrugët e këtij vendi se nuk duan të cënohen fitimet e tyre, ka kjo republikë duke dhënë 60 ca milion euro në vit. Ndërkohë lek për të paguar ata që specializohen që të na shrojnë e nesër veshkat, mëlçit, zëmrën e këtij vendi, thon janë kota të pamulura dhe i thon rritë fëmijën ti me frymën e shenjtë. Ai mezi pretiki nga ky vend. Atëherë mesatarja me të cilën, mesatarja me të cilën studentët regjistrohen në programin e mjekësisë përgjithshme është nga 9.8 e lartë. Pra ata hynë tek studentët e ekselencës. Dhe normalisht është parashikuar fond nga buxheti i shtetit, i cili financon studimet për studentët e ekselencës, dhe jo vetëm
por edhe për studentët të cilët kanë një mesatare shumë të lartë. Duke përfshirë këtu që nga pakti i me universitetin dhe në të njëjtën kohë edhe gjithë financimi që është vendosur për studentët excellent, për studentët të cilët zgjedhin fushat prioritare dhe për studentët të cilët kanë fituar një nga olimpiadat ku ka patur pjesëmarrje nga një nga 15 vendet deri në 15 vende. Dhe fushat prioritare dhe studentët excellent financohen jo vetëm duke i paguar koston e studimeve, por duke paguar edhe një tarif ose duke i paguar një bursë mujore, e cila është barazëleshme me pagën minimale në vend. Kështu që ka skema financimi në përmjet të cilës to student suportohen dhe studentët e mjekësisë janë nga ta që kanë përfituar më shumë se sa çdo student tjetër në lidhje me këto lloj financimesh. E vërtet? Suportohen? Qofse mbarut, mundem? Paguhen, pra. Atëherë. Në radhë të parë, është e vërtet që hyjnë më të mirët. Paguhen më shumë se të gjithë. Është e vërtet që hyjnë më të mirët nga matura. Dhe si rregulloj të rregullave që kanë vendosur me mesataren, se quhesh Excellence Shqipëri do të thotë vetëm mesatare e vitit më parshëm, që do të thotë viti i parë ka maturën, se s'ka çat ketë tjetër. Te ne kërkesa është më e larta dhe është e vërtet, ato marrin një pagesë për vitin e parë dhe po të shihni ju direkt vitin e dytë. Se pastaj ka notat e vitit par në fakultet, që shohin a ka bursa apo jo mrapa, bjen ajo fasada e maturës, ato notat që kanë qenë matur, shifet realiteti, pa tjerë ka excellent dhe vazhdojnë këtë trajektore, por me sa duket nuk është mjaftushëm, po të shifni juve edhe...